Mirëmbrëma të nderuar televizionistë të televizionit Kombi dhe mirë se vini në emisionin Realitet. Jemi drejt për së drejti nga studioja qendrore e këtij televizioni. Sonde do të flasim gjatë bisedës, gjatë emisionit, pjesë e së cilit është edhe një dokumentar, si për herë pra i përgatitur, për Roskovecin. Kemi ndjekur një sër dokumentarësh jo vetëm për qytetin e Fierit, rrethinat e tij, historikun, kemi ndjekur bashkarisht dokumentar edhe për qytetin e Patosit. Sot e kemi kushtuar atë Roskovecit. Kam të ftuar për të diskutuar, për të folur lidhur me këtë zonë, me këtë treg, me historinë, me intelektualët, me njerëzit që i kanë dhënë dhe i japin kësaj treve, zotin Mustafa Myrto, që është kryetari i shoqatës mbar kombëtare misionarë të arsimit me qendër në Fier dhe administrator dhe drejtor didaktik i shkollës jo publike Shekulliri. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Unë fola pak në fillim të bisedës, ne kemi dedikuar këtë emision Roskovecit, menduam që të diskutoni në pjesën e parë bashkërisht lidhur me këtë qytet, me rrethinat, me zonat që e përbëjnë atë dhe emrin Roskovec, dhe pyetja e parë, natyrisht duke ardhur dhe ju vetë personalisht, po dhe mjaft njerëz të cilët kanë kontribuar, kontribuojnë për atë zonë, jini banor, pra është vendindja juaj. Atëherë, sa dhe si e njini ju dhe çfarë perceptimi ka tek ju Roskoveci? Pra të parë ju falenderoj për ftesën që më bët, që unë të sjell në kujtesën time që nga vitet e fëminisë deri në ditën e sotme, që nuk i kam shkëputur lidhjet me vendlindjen dhe me gjithë zonën ku unë kam pas dhe aktivitetin tim kryesor të punës nga ana profesionale. Së dyti, po më sillni disa emocione të jashtëzakonshme, sepse përmes këtij emisioni unë do të arrij që të tregoj ato gjëra të cilat nuk i kam thjesht nga leximi, por i kam nga përjetimi, sepse jam i datë lindjes 26 gusht 1946 dhe kuptohet që nga 50-ta, 51-shi, 52-shi fëmia i vogël fillon të njohi. Pra, kem memorien historike dhe kam memorien historike për gjitha ngjarjet. Pra, unë nuk do t'i flas çfarë kam lexuar, do të them për ato që kam lexuar, për ato që si kam njohur më tepërshme, kurse periudhën mbas vitit 50 deri më sot jam dëshmitar okular dhe pjesëtar i shumë ngjarjeve dhe aktiviteteve të larmishme që ka arritur të realizojnë në këtë zonë. Së pari ta fillojmë nga fëminia dhe duke treguar për vete, unë tregoj edhe për fshatin tim, edhe për zonën time, edhe për rrethinat, edhe për Roskovecin. Në radhë të parë, unë jam rritur afër një kishe, e cila e zbuluar më vonë që ka qenë monument kulture, kisha e Shëngjergjit në Strum. Familja ime ishte afër kësaj kishe, dhe ndërkohë ne bënim dhe mësimet as 500 metrë larg kishës, ishte shkolla e parë që ishte hapur në Strum, kështu që të gjitha ato gjëra unë i kam parë vetë, i kam përjetuar vetë, edhe kur hipnim lart në ato kollopritë që merrnim kokra të vogla si fëmijë, edhe vinim aty dhe shikonim gjëra madhështore, por për moshën që kishim nuk arrinim dot të konceptonim se çfarë ishin këto afreske kaq të bukura që kishte në këtë kishë. Edhe çfarë vlere kishte kjo? Së dyti, unë për fshatin tim mbaj mend dhe ngjarje tilla, për shembull që në vitin 1958 erdhi diktatori Enver Hoxha, edhe shtypi kohës, se unë kam gjithë arkivën asaj periude, flet për gjithë Fierin dhe për ngjarjet në Strum. Po. Që një diçka që nuk mund të harrohet, sepse ai e ka shkruar dhe në veprën numër 8 vet, ku shkartkoi kryetarin e këshillit të fshatit. Për arsye se nuk ishte futur ditë pune në kooperativë si kryetar, por jetonte në bazë të ardha që siguronte gruaja apo fëmijët. Kështu që unë i tregoj ngjarjet ashtu si që janë. Po. Njëkohësisht, me Roskovecin, si Roskovec, unë jam njohur mbas vitit 1958, sepse ciklin e ullë të filloren, unë e kam mbaruar me një mësus që dëshiroj të flasë me gjerë më vonë, i quajtur na unë qobo, që ka një aktivitet të gjerë, patriotik, metodik, pedagogik, për të cilën mendoj se do të flasë më gjerë në pyetje që juve do të më adresoni. Por pjesën tjetër të shkollimit e kam barë një vit në fshatin Graçan, sepse ishte nëna ime nga Graçani, po?
Edhe atje ka pas figura shumë të mëdha të zonës që nuk përfshiheshin në krajinë e Roskovecit, por ishin kufi me ngjeqarin. Ngjeqar dhe ngraçan janë kufi. Ndërsa klasën e 6 dhe të 7 i kanë mbaruar në Roskovec. Një vit nga vendi ku ishte kisha dhe vinim në Roskovec përmes një kënep e cila në dimër ngërinte ishte kallkan. Thyenim akullin me dru dhe nëpërmjet një varke të vogël ne kalonim matan dhe hidheshim në Roskovec dhe shkonim bënim mësim. Ndërsa vitin tjetër, do marr klasën e 7, ne kalon si familje pranë xhades, bëm një ndërtim dhe ne e bënim nga xhadia drejt edhe në shkollën e Roskovecit. Ishin shfaqur në qytetin e Roskovecit elementet e parë urban të një qyteti të krijimit të një, domethënë të bërthamës së një qyteti për të arritur në vitet e mëpashme, vitet e mëpasme. Po. Unë mendoj se Roskoveci nuk e ka fillesën në këto vite që ne e njohim. Patjetër, flasim elementet urban. Ai duhet të ketë fillesa edhe të mëhershme. Ka njerëz që janë pronosur, qoftë edhe arkeolog të shquar, qoftë edhe në vështrimin tuaj, besoj se në vështrimin tim është ky, që Roskoveci e ka pas figurën afërsisht po merrte ato hapat e para të një qyteti, të një qytetëze mund të themi, po. Jo qyteti. Në vitet për cilat e kam njohur unë. Pse? Sepse kishte veprimtari ekonomike, pavarësisht se ishte shtetërore në ato vite. Kishte veprimtari ekonomike, e cila nuk merrte emrin tregtisi që ka sot, po e bënte shteti. Dhe kjo ishte patjetër që monopoli i shtetit. Shitë, bije, gjitha gjërat. Pra kishte filluar një lloj urbanizimi. Diçka e trashëguar nga kaluara, siç është bashkia, për shembull Roskovecit, ajo është e trashëguar. Po filluan gjëra të tjera mos dhe, duke filluar me shkollat, duke vazhduar me shtëpinë e kulturës, me pallatin e kulturës, edhe me shumë objekte të tjera social, kulturore, edhe me anë tregtare, po që e bën shteti. Kështu që kjo e ka fillesën mbas viteve 80. Nuk mund të themi që, domethënë Roskoveci ka qenë një qytet i lasht ose i hershëm, por ka pas premisa që në kohët. Dhe ajo që unë mendoj, pavarësi çfarë thot njerëz dhe çfarë thot tjetri, në zhvillimin e Roskovecit, rol të jashtëzakonshëm ka pas Rruka, xhadia. Xhadia që lidhte Fierin me Beratin. Berati një qytet shumë i vjetër, ndërsa Fieri pavarësi se ishte i ri, por a ishte qytet i urbanizuar me gjitha rregullat. Dhe kjo lloj lëvizje ndikoi patjetër sepse ishte edhe vendi ku qëndronin i dhatë primarie dhe zhvillimi i Roskovecit. Dhe njëkohësisht ka dhe diçka tjetër nga ana administrative, sepse Roskoveci fillimisht është ka pasur varësinë nga Berati. Po ka qenë nahi e Berati. Po, më vonë ai qëndroi me vete si rreth disa vjet dhe në fund fare u bën varësinë e Fierit. Unë i kam përjetuar të gjitha këto ngjarje, pra nuk i kam të lexuara, bile kam dhe dokumenta, sepse... Duke... Kemi trajtuar këto dhe në dokumentar. Po, pra, do me Fieri, më falni Roskoveci, është një qytet sot, naturisht prapë mbetet i vogull, po të krasosh me tjertë, por një qytet për të lakmuar, një qytet i bukur, i mirë, edhe të seshti vogull. Po. Dhe mi gjitha, njerëzit që kanë jetuar dhe që jetojnë në këtë qytet apo në gjithë të fshatra, janë njerëz që unë i njoh dhe kam pasur kontakt nga afër. Së pari do të merja e të analizoja disa vlera, jo në imësi, së pari aty keni një harmoni të jashtëzakonshme fetare. Për shembull marrim vetëm fshatin ku kam lindur unë, Strum. Në Strum ka po aq të krishter ortodoks, sa ka dhe musliman. Mirë po nuk ka pas, historikisht nuk njët asë një loj konflikti. Në Suk nuk ekziston kjo, sepse në Suk, që është fshat kufi, unë kam qenë drejtori shkolle, atje i ke pothuaj se gjithë musliman. Kurse në Strum ka ndodhur e kundërta. Po kështu mund ndodhi në Marinës, që është prapë pjesë e Roskovecit, ka ndodhur në Luar, e në gjithë të fshatat të tjera. Pra kjo ishte puna e parë. Së dyti, aty ka pas njerëz shumë punëtor, të cilët e kanë nxjerrë atë pasurinë e tyre të vogël me thonjë se të popullit. Dhe është daluar Fieri mbas 50-s, edhe për ekonominë bujqësore, më falë Roskoveci, për ekonominë bujqësore, për shembull Kurjani, daloi shumë për lule dielli, në atë kohë që unë e mbaj mend shumë mirë. Kultura. Po,
kultivimin e duhanit. Kultivimi i duhanit. Bile tani mirë që ma kujtove, ka pas një rast. Jashtëzakonisht të bukur, që Velo Azizi, krye agronom i kooperativës së madhe të Sukstrumit, shkoi me një delegacion në Kin dhe pruri një farë duhani që ishte gjethe madhë. Po, e kemi të përmendur në dokumentar. Po, Virginia. Tani, unë e baj mend shprehimisht, filloi u bën dhe furrat, filloi dhe të prodhoi, ishte dhe i mirë, po nuk pati jetë gjatësi. Aq arriti. Po, të ishte në ditë sotme kjo lloj kulture, kjo do të bënte edhe një lloj lobimi në ekonominë e tregut. Ashtu si që ka pasur dhe farfërit madhe në disa fshatra, për shembull në Arapaj, mua më kujtohet shumë mirë që sot fshati Arapaj është bërë modern, një fshat që ke qef tjetosh, me vila të bukura, shumë të mira. Por në atë kohë ishte një vend që edhe vajzat nuk shkonin të martoheshin. Mbaj mend që ata i dërguan një letër Enver Hoxhës në atë kohë, donin të shkonin të jep shprëngulja, të shkonin në Berat, djem, se nuk vinin vajzat, ishte izoluar zona. Nuk i dhanë, se janë dëshmitarë që kanë qenë dhe vetë aty kur trajtuan këto probleme. Një fshat që përçmohej kot me njerëz shumë punëtor, me njerëz të talentuar, por zona e izoluar, skamja, varfëria, bile fshati Suk, fshati Arapaj, Suk 1, Suk 2, Agaçaj, ishte shumë punëtor. Toka shumë pjellore, edhe Suk, edhe Strumi shumë pjellore, po unë jam nga Strumi, po ata ishin pothuajse më punëtor se sa ne që ishin në Strum. Po ju ndërpres, pra, vazhdojnë të jenë punëtor. Po, edhe vazhdojnë të jenë punëtor. Brenda kësaj pyetje së parë, dua të shkurtimisht nga juve, meqense thatë që e keni përjetuar momentet dhe vitet e tranzicionit dhe zhvillimit dhe e frymarrjes urbane të Roskovecit. Nga leximet, nga ato që kemi lexuar, nga ato që kemi shfletuar, por edhe nga mjaft materiale dhe falenderoj dhe kolegët gazetar të medias, sidomos në intervista me njerëz të kulturës dhe të fushave të ndryshme, kur them të fushave të ndryshme, aty kemi pasur një plejad njerëz të cilët për shkak të nenit famkeq 24-1, po dhe për shkak të qëndrimeve të tyre kundër diktaturës në mentalitet dhe në veprim, kanë qenë të internuar. Pra kanë qenë familje të cilat janë internuar në të zonë. Po, mund të them fakte konkrete. Po, unë dua shkurtimisht, sepse kemi pasur familjet e Prodanëve, kemi pasur të Gjinmarku, dhe mjaft familje të cilat kanë jetuar dhe artist, familje artist është të mdhej. Dhe sa dhe si janë inkuaduar. Këtë që atje ka grupi puqist i ushtarakve që u dënua nga Enver Hoxha në atë kohë si puqista, Beqir Balluku, Petrit Dume u izoluan këtu në Roskovec. Në ka dytë, fëmijë që si që shekoj, thoshe o Beqir Balluku, dil njëra dhe ka sukut dhe fjallë të kësaj natyre. Por populli në përgjësi nuk i ka trajtuar keqë ata. Populli nuk e shtreguar ekstremist. Kjo ka qenë gjeja më e mirë e zonës ku unë kam jetuar, ku kam lindur, ku kam jetën time, ku kam veprimtarinë time mësimore, edukative, edhe si mësimdhënës, edhe si drejtues, jo vetëm për shkollën ku kam qenë drejtor, po kam qenë dhe në rolin e një inspektor zone. Të gjitha shkollat i kam kontrolluar me ekipin komplet. Pra e njoh çdo gjë në aspektin e Mirfillit. Pra një popull qytetar, i qytetruar, siç duket trashëgimia e vjetër, virtutet e të parëve tan kanë ardhur deri në brezat e sotme. Ju përmendët disa vlera, unë do të kaloj tashmë edhe në ato etiketimet, por dhe në vendet cilat i kanë dhënë emër Roskovecit, pavarësisht ngjyrimit lëgjërimor negativ, siç është pazari i Roskovecit, por ai ngjelet në kuptimin historik i famshëm për atë që ka afruar në marrëdhëniet ekonomike tregtarëve midis zonës Roskovecit, Beratit, Lushnjës, Fierit, Mallakasës, pra ka qenë një pikë lidhje e zhvillimit ekonomik sa familjar, por edhe më gjerë midis banorëve të kësaj treve. Atëherë, ky pazar, çfarë dhe me çfarë rëndësie vjen në ditët e sotme tek mosha juaj, tek brezat, pavarësisht e thashë në fillim bisedës ngarkesës ligjërimore negative, pra atë që ai mund të marrë, por ai është i famshëm për veprimtarinë dhe për zhvillimin që i ka dhënë asaj zone. Po, unë kam qenë pjestari këti pazari, do më thënë, si gjithë të tjertë, si isti në blinim... Ma tjetër të tërë, do më thënë, gjithë banorët... Dhe për herë të parë që kam filluar të gërmoj për këtë pazar,
ka qenë një nëzitje personale imja, pra arsye se në basë vitë 70, si që filloj lufta e klasave, edhe ndaj me e filloj një luft e ashë për klasash nga organizatat bazë të partisë të Strumit edhe të Sokut, në kohën që unë isha dhe drejtor shkolle. Tani, ishte një rast aty që në kohën e pazarit të Roskovecit, ishte vrarë një figur baliste, i quajtur Dako Cukalati, në kohën e pazarit. Dhe një kosishtë, gjyshja ime kishte të bëndë me ata. Dhe mua ma shkruan në biografi. Tani, për të gërmuar për rrethana që ishte të pazarit, unë zita që edhe të pyes më shumë. Kishte qenë ditë pazari, faktikisht, po të shikosh dokumentat e mija në shtesën biografisë, të atyre viteve kjo ekziston, një pazar i madh dhe balistët, me qenë se ishin diskredituar si forcë politike për bëmat e tyre, kërkoni distancoheshin nga disa figura, për të cilin qoni edhe këtë figur që unë kisha të bëja. Dhe gjenë ditën e pazarit, në një kafene, që ishte aty në Roskovec, e kapin, por kjo ishte edhe trim i madh, në momenti që kishe kuptuar, ishte edhe gati të vriste këta që ishin është. Por nuk isha rritu tokë, ata këshin lidhur, një nga këta që kryesori që ishte, këj me mbjemi protopapa, që në qofë se u kujtojt dhe takimi që bëri me dritëro Agollin, a i kur erdi nga Amerika. Sefi protopapa. A sefi, po. A i e ka të reguar dhe para 6 muajs të njare, para se të diste, kur erdi Shqipëri. Dhe, thoshte që kemi vrarë me 100 plumba, dhe u me 100 plumba e kam shkruar në dokumentat e mija, se ashtu ma thoshin, por në ditë pazari, dhe me dhe pse e bani që të merë të vesh gjithë populli, që ne po i vrasim ta që janë përzirën në këto gjera. Ne jemi me balin, po si jemi me këta. Kishin ruajt pra, pazari ruante një vlerë të jashtëzakonshme dhe për opinionin publik. Nërsa unë vetë, unë kam qenë pjesë, për shamu ne ishim fshatë, ne kishim lopë, keshim baktit tjera. Po, ekonomi familjare, bujësore. Ekonomi familjare. Mernim, blinim, babaj, nëna, vetë kam shqitu një lopë. Qfar shikoja atje? Një pazar me gjëmend të ruante traditat e të parve. Kje ishte pazar. Pamërësisht nga kuptimi pejorativ, apo përbuzës, si kundër mund të quaj, po në fakt a ishte një pazar me norma që unë e kam pjetur vetë. Në atë pazar kishte edhe një njeri, për shambla ishte një burë jo shumë i gjatë, i quajtur Haxhi Kocaqi, a i administron dhe të gjithë pazarin, ishte nga Strumi, nga fshatim, i burë shumë i mirë, nuk kryon të konflikt, u merte nga i lek njërëzë, se ashtu ishin normat se i merte, dhe me thënë, komuna, bashkia në atë ko, po pazari ishte model. Aty trektoheshin që nga madrat bujësor, trektar, edhe gjerat të tjera që ishim tamam pasurit të zonës. Dhe vazhdojnë të trektohen. Edhe vazhdojnë të trektohen. Dhe mua më vjen shumë mirë që në ditë e sotme, pushteti vendor atje, ka ruajtur këto tradita dhe ecën në një rrugë të mbarë që mos të mbasi këto vlera të cilat i ka zona e Roskovecit, si qytet tani që mund të quajmë me gjithmend një qytet i kompletuar. Gjithë kjo zhvillimi i zonës ndër vite dhe deri tani, pa tjetër që ka në themel, sepse nëse flasim për një zonë e cila zhvillohet, ka prioritet zhvillimin, pa tjetër që këmbët e saj në mënyrën logjike të fjalës i ka në arsimim. Sa më e arsimuar të jetë një tredh bitë e saj, dhe sa më tepër të duon në arsimin, aq më tepër ndikojnë në zhvillimin ekonomik, social, kulturor të asaj zone. Në Roskovec ka pasur mjaft figura që ju e përmendët, figurat cilët në rolin e mësusit, të edukojnësit, por edhe të përqusit të fjalve dhe të ides për zhvillim, kanë zënë vënd të pa tjetër sushëm dhe një vënd nderi dhe respekti në memorien historike të banorve dhe të brezave. Si e shikoni zhvillimin e arsimit, duke që në dhe vetë i një asaj fushë, në këtë zonë dhe më gjerë, dhe ndikimin që kanë dhënë këto figura në zhvillimin jo vetëm të Roskovecit, por dhe në kontributin e tyre në zhvillimin kombëtar. Po, unë e kam filluar si mësus klaspar fillimisht, në vitin 1962, 16 vjetë që kam tjenë mësus. Sot, kam 55 vjetë në arsim. Logaritën një kohë të gjatë. Në shkollën e fshatit tim në Strum, atje kishte edhe të përsekutuar, të ardhur nga rrethet e tjera. Edhe do të evidentoj figurën e Lumder Dolanit, i cili
u bë më vonë dhe dhendër në fjerë, këta që kanë këtu te kura, ke parasysh ajo që u bë farmacia që u bë njëherë, tase, atje mori gruan, edhe ajo ishte atje në këtë kolektiv, po ju ky ishte i persekutuar. Pse se babai i tij që qen prefekt i Beratit, po një mësues i talentuar dhe shikoi me sy tjetër. Po kështu mësues i talentuar ka qen edhe 20 hoxha në këtë kolektiv, ha, me gjimend i talentuar. Para këtyre viteve, unë do flas veç për figurën e madhe të Naun Çopës, e cila është një figurë jo vetëm e fshatit tim, po me karakter kombëtar për vlerat që mbartë në vetë vete figura e Naun Çopës. Pavarësi se sot figura e ti është përdhosur nga 2 dhe 3 të cilët e mbajnë peng edhe opinion publik atje për vendosjen e emrit të ti në këtë shkollë që i ka krijuar. Po, letja vërle momentin më vonë. Në shkollën e Sukut, unë do të veqoja e Qremogjën, i cili ka qenë dhe drejtoria se shkollë, një figurë shumë serioze, po ka pas edhe figurat të tjera, shumë të mira në Suk, që kanë punuar me devocion, edhe me përparësi për zhvillimin e arsimit, ndërsa në Roskovec, do të daloja figurën e Shabedin Vrionit, që ka pas dhe mësus direkt, ishte i talentuar në mësimit, të Mustafa Janinës, drejtori të shkollës, të Albert Plumbit, bashkë me gjithë figurën e të motrës të i kishë mësus talentuar, Idris Bërdynaj, që ishte një mësus i kimis i nivellit lartë. Unë them janë të pa përsërit që më figurat të tila. Ashtu, si shdo të evidentoja dhe figurën e madhe të një mjeku të asekoje Muhammed Kosovrasti, që ishte, pamarësi se përmëdoj në burg, i vlaja ti Kosovrasit që del shpesh në Tiran, ka qenë kryetar në këshilë bashkak të ashtu, po i persekutuar. Por, si mjek, si intelektual, ishte i nivelit shumë të lartë. Shumë të lartë, pa aparatura, kishte borë që të përcaktonte me njerë diagnozën. Nërsa, në vitet më vonshme, unë do të daloja në shkollën e Luarit, poshtë në Vidhisht, kanë qenë sa mësusë edhe emra duke shu, ata bëndë sa kabinetet të ciklit ullë, model për diturin atyre, për geografin, e për gjitha këto tjera që ishin me shumë vlerë në atëko për bibliotekat e shkollave, ose lartë të shkolla e Roskovecit atia, që mban emrin Alush Gremca, unë do të daloja figurën e një Florentina Qulaj, drejtore shkolle, unë isha kryedrejtor për gjithë zonën e Roskovecit, i kontroloja, pa jo pavërsi femër, edhe bile i ati sa ishte atje në furën e bukës të Roskovecit, ka qenë një... Pra një gamë e madhe figurë dhe një... Alendura e shumë e shumë të tjerë, Gani Tafa, Zoj Pasko, e shumë e shumë të tjerë, të talentuar, të cilët i kanë dhenë zonës Roskovecit dhe duhet të vlerësohen edhe nga pushtetit vendor, edhe nga drejtorit arsimore. Zona Roskovecit ishte një zonë që mban të emërë në qarkun e fjerit. Pse frisni kohën e shkuar? Po në kohën e shkuar, sepse po të bësh ballafaqim me sotmen, ne na i shpreh faktin konkret, greva apo jo demonstrata e studentëve në Tiranë, e cila me të drejtë kryeministri tha, i dha një shuplak qeveris ose pozitës dhe një shuplak tjetër opozitës, që është një thënie brillante e thënë nga kryeministri shqiptar, që shpreh një realitet. Nuk doli universiteti kështu me njëherë, është pjell e këti arsimit të deformuar. Ne kemi pas një arsim jashtëzakonisht cilësor si Shqipëri. Deri në vitimin 1942, deri në vitimin 1960, ne jemi influencuar nga arsimi rus. Po arsimi rus deri në 1960 konkuronte dhe arsimin amerikan. Kështu që ne morëm metodikat edhe të gjitha tekstet nga rusi. Më vonë prodhuam arsimin tonë, që e bëm një arsim dinjitos, arsim nivellet lartë, në vitin 90, fillon shkatërimet, u prishin tëra, asë janë komuniste, u prishin dhe shkollat, që s'ka një dhe fare me komunizmin. Atëherë, ju jeni për vete, dhe më thënë banorje se zone, por tashmë, jeni dhe drejtor didaktik i një shkollë që në drejtoni për vitesh. Shkurtimisht, në dy fjalë, pa vërsi se ju e prekët, cilë ishë mesajë që do drejtoni të gjithë të rinjve për shkollim, por mbi të gjitha për të njohur vlerat e vendlindjes të tyre, pra të vendlindjes që i ka rritur dhe i edukon, dhe që në fund fundit ju jep atë bekimin e parë atë detar në përmjet mësimit për të qënë shqiptar në kuptimin më të mirë të fjalës dhe për të përfaqësuar
vendindjen e tyre, dijen e tyre në zhvillimin tashmë edhe më shumë, edhe më jashtë kufive të Shqipërisë. Tani shqiptarët janë të lirë. Fitoi demokracia. Jo plotësisht e vërtet, po jemi të lirë. E dyta, vetëm me një arsimim cilësor ne mund të ta provojmë të shkojmë në Europë. Edhe nëse na hapen negociatat, ne nuk e se u pranuam totalisht. Duhet një arsim cilësor. Që të bëhet arsim cilësor duhet marrë pjesë. Kush e duan fëmin? Familja, shoqëria, shkolla, politika, pushtet vendor, të gjithë faktorët duhet bëhen bashkë të imendi. Ka vendet bos ku hyen në parlament, në këto nuk ka politika atje për arsimin. Atje duhet bëhen dakord të gjithë. Kurse tur Shqipëri edhe në gjatë vesh nuk merre vesh. Pra arsimi prandaj ka degraduar. Do me politika, shoqëria vet, arsimtar duhet luftojnë që të ketë një diviz arsim cilësor. Dhe arsimin cilësor duhet bëhen dakord kështu bëhet. Të gjithë, të rapajt. Tani, kjo nuk pëndodh. Akoma nuk pëndodh. Të gjejnë e ishkak, hetë ga boj ky, ta godasim tu, jo. Arsimi është i gjithë. Pra ne të luftojmë për një arsim cilësor. Dhe mundësit i kemi, ta bëjmë. Të lutem do mlesh kopër në uqobën. Po. Atëherë unë po të lë kopër në uqobën, sepse edhe koha dalë nga dalë për kanonë, dhe kemi pjesën e dytë që kemi dokumentajnë e përgatitur për Roskovecin. Atëherë, ju më folët për figurën e në uqobës. Shkurtimisht, cili është në uqobë si pas jush, dhe duke qënë se është pjesë dhe i lindur në atë zonë, përse përmendi në uqobën me kaqë folë? Sepse, ka lindë 1886 në Qiflik Strumbit, sepse në 1914 vjeqë, është i pari që ka shkelu në zonën tonë në Amerikë 14 vjeqë. Sepse ati unë jo me Jani Mingë në figurë komtare, me Faik Konicë në figurë komtare, me Fanoni figurë komtare, u bëja antari Shoqërisë Vatra, u bëja antari i Kryesisë Shoqërisë Vatra. Me misionin e mafë, për pavarësin, i dërgoj Vatra këtu. Erdi këtu, ka shoqëruar Ismail Qemali nga Libofsha deri në Vlorë. Nuk është firmëtar, po është pjestari i delegacionit. Më vonë, erdi këtu, shkoj prapë në Amerikë se i kërkoj Vatra. Ka kontribuar me anë materiale, kam gjetur dokumenta autentike, me para, në emër të shoqërisë, për shpëtim në komë shqiptarë. Për shkollën, 1910 nuk të prapë, bazë vendive kongresit të Lushjas, arsimin dhe drushën hapi shkollën e parë në Strumë. Kjo është do me thenje. Ky beri 5 vjetë aty, donë të ta hiqë të shkollën nga kisha, se ati u befillimisht, se ishi vendimet e kongresit që ishte shkollë laike. U fund konflikt me cafshatarën, nuk donin, ande këte, i thotë janë i minga kësha ardhë, hajde këtu do shkosh në Pishpora, hapi i shkollë ati. Bas lufte, erdi prapë qatënetik, nga 24, dhe në 60 në kam pasur mësus, dhe është vlerësuar me titullin më të lartë të kohës, urdi flamurit, që vindë e baseroj të poplit. Tani, qdovë, u është ven emri me 10 herë, është e që, i ven 7 dëshmorë, në ban një emrë të remë, nuk ka strumi 7 dëshmorë, unë e kam bërë historiku në fshatit, nuk ka strumi 7 dëshmorë. A bëjmë një marveshje tashmë të emisioni? Unë të falenderoj, edhe për tembin që i e dhe për bisedës, por do të thosha që me gjithë dokumentet që juve kini, me këto materiale shkresore si pas jush historike, fare mirë edhe pak të, dhe më thënë, me këtë ritëm dhe me këtë dëshirë për të vlerësuar figurat, fare mirë mund të drejtojni organeve kompetente për të marë për e tyre dhe për të marë atë vlerësim që a i njëri e meriton. Dhe ne besojmë që në përmjet këti emisioni, u përpoqëm të japim vlerë dhe të japim vlerën që i takon asaj zone edhe në përmjet fjalëve tua, por në këtë biset mund të ishte gjithë se kush nga e zonë i cili do të fliste po me kaq pasion dhe po me kaq dëshirë për Roskovecin e vetë, si që do të ishte çdo banor i kësaj republike dhe i kësaj zone do të fliste me dëshirë dhe me respekt për ata njerës që e kanë nderuar dhe e nderojnë. Po pra, unë të falenderoj. Ky është një figurë e madhe që e ka nderuar Roskovecin, që meriton një përmendor dhe një bust si Bukuroqa e Strumit, me një abetare në dorë, është figurë kombëtare dhe figurë ati përdose të sopë. Pra, unë ngresë zërin në të emision, e ngresë zërin që të gjojnë bashkia e Roskovecin. Absolutisht. Të mosurin figurat të tila. Të lutem. Pra, jemi në fund. Jam me ju dhe me çdo banor që kërkon të vlerësoj dhe të vlerësoj dhe të vlerësoj, e them 3 herë, figurat që i kanë dhënë dhe i japin temp, kohë dhe dignitet krahinës, fshatit, zonës, qytetit, bashkisë kudo ku ata jetojnë. Unë të falenderoj që ishit sot, falenderoj gjitha ta që në ndoqen dhe jam i bindur në një gjë.
Jam i bindur që gjithse kushi do të ndjek pjesën e dytë të emisionit dhe jo vetëm pjesën e parë, do të përpiqet të na kuptoj që nëpërmjet materialeve autentik historik, jemi përpjekur me grupin e realizimit të japim një diçka, të japim Roskovecit një material dhe besoj se ja kemi dhënë, në cilën çdo banor i asaj zone, duke e parë dokumentarin, të vlerësoj dhe të shof dhe të shfletoj pjesë nga historiku dhe nga identiteti vetë. Dhe njëherë, unë ju falenderoj që qëndruat me ne, falenderit zotin Mustafa dhe për atë që kërkat dhe që punduat dhe vlerësoj mbi të gjitha, të të gjithë ata banorë dhe të gjithë banorët e Fierit, mbi të gjitha dëshirën për të vlerësuar njeriun e punës dhe njeriun e sakrificës. Ky është qëllimi i këtij emisioni, për të dhënë realitetin ashtu siç është. Faleminderit edhe një herë në emër të teleshikuesve. Pas një hapësire të shkurtër publicitare do të ndiqni dokumentarin kushtuar Roskovecit dhe duke u lënë në shoqërinë e dokumentarit, unë ju ftoj të premten e ardhshme në të njëjtin format bisede, me të njëjtin format në cilën ne përpiqemi të japim pjesë nga vendlindja dhe nga identiteti i vendimit son, të takohemi pra të premten e ardhshme në të njëjtën orë bashkë me Rutakovshin. Ju falenderoj dhe juve. Faleminderit. Butik Velo Dinovja. Veshje që plotësojnë shije dhe dëshira që kanë gjetur vendin ku plotësojnë. Veshje të gjitha llojeve, për femra, meshkuj, të moshave të ndryshme. Të përditshme për ceremoni familjare, gëzimet më të mëdha në jetë, fejesa, dasma e të tjerë. Gjithçka që na duhet e gjithçka që kemi kërkuar. Modele të fundit, stilet larmishme, elegancë, klasë. Ejani, Butik Velo Dinovja është krijuar për të qenë afër jush. Butik Velo Dinovja, pasqyra se si duhet të vishemi. Bulevardi kryesor i qytetit, ish mapo industriale, Fier. Pasticeri Rustemi, një emër që tashmë është kthyer në emblem fierake. Me qendrën kryesore të prodhimit të ëmbëlsirave në rrugën Muarrem Agolli, mbetet më e kërkuara për prodhimet me shije e cilësi të pakrahasueshme. Tashmë me filialet e saj përballë gjimnazit Janaçkelica, pranë shkollës Penelope Piro, përballë foto studio Rinia dhe qendrës ETC, Pasticeri Rustemi është kthyer në pjesë të pandashme të jetës dhe zhvillimit fierak. Pasticeri Rustemi vjen me të gjitha prodhimet e saj edhe për festat e fund vitit. Prodhimet e baklavas tashmë kanë nisur, ndërsa shumë ëmbëlsira të tjera presin të shijohen. Të thuash Pasticeri Rustemi do të thotë cilësia është mënyrë jetese. Ky është Lemar Bar, ambiente familjare ku gjithsekush gjen veten dhe që nuk mund të shkëputet duke u bërë klient i përhershëm. Lemar Bar, një kafe, një pije, kokteili shumë llojshëm, shërbimi kulturuar, menu e pasur dhe mbi të gjitha relaksi pakrahasueshëm. Ejani, ju më presim. Gjërat e bukura dhe të hishme flasin me gjuhën e shërbimit dhe mikpritjes në këtë lokal. Adresa, përballë kishës ortodokse, në kompleksin Kupola, në qendër të qytetit të Fierit. Roskoveci, ky qytet i vogël agrar shtrihet në pikën nevralgjike të udhës Fier-Berat. Dhe dëshmon e ekzistencën e vetë shekullore si një qendër krahinore me vlera historike të spikatura në fushën e kulturës, patriotizmit dhe traditës së tij sociale. Në pjesën lindore të qytetit ndodhen vargjet e kodrave me lartësi mbi 250 metër. Në perëndim shtrihet fusha e Myzeqes, ku ndodhet një pjesë e rëndësishme e territorit të bashkisë Roskovecit.
Pranë qytetit ndodhen dy basene të rëndësishme ujore, Këneta e Zezë, e cilësuar si një zonë e rëndësishme ekologjike, dhe Liqeni Kurjanit si pjesa më nevralgjike e sistemit vaditjes së tokave bujqësore. Në Marinës ndodhet gjithashtu një nga vendvorimet naftëmbajse më të rëndësishëm të ekonomisë shqiptare. Qyteti Roskovecit ka një sipërfaqe prej rreth 1000 hektar. 25.7% të saj e zë pjesa e tij urbane, e cila aktualisht përbëhet nga dy lagje ku banon një popullsi prej 9000 banorësh. Në shekullin e 14 në Kurjan datohet një nga monumentet e kultit ortodoks më të rëndësishëm të gjithë Shqipërisë Jugut, kisha e Shën Nikollës. Në vitin 1578, kisha është dekoruar me afreske nga biri Onufrit Nikola, së bashku me një piktor tjetër të quajtur Joan. Për vlerat e saj të ralla, ky objekt mesjetar është shpallur nga shteti monument kulture dhe përbën një pikë të rëndësishme në hartën e turizmit kulturor të qarkut fier. Në fushën arkivore, Roskoveci shfaqet për herë të parë i dokumentuar në regjistrin kadastral të Sanxhakut të Florës në vitin 1570, përkthyer nga orientalisti i njohur Beratas, Vexhi Buharaja. Sipas këtij dokumenti, emërtimi i parë i kësaj qendre ishte Raskovac, dhe me transformimet e mëvonshme gjuhësore ka marrë formën e ngulitur të emërtimit të sotëm. Atëherë Roskoveci ishte një zonë me shumë ujra ku ishin ndërtuar 6 mullin drithi, nga cilët 2 punonin gjatë tërë vitit, ndërsa 4 punonin gjysëm viti. Në vitin 1570, Roskoveci ishte çiftligi dy pronarve, Hysembeut dhe të birit i Sufit, të cilët paguonin në shtet 1120 akçe, duke përfshirë brenda kësaj shume kulturat bujqësore dhe taksën e mullinjve. Po këtë vit në Roskovec vinde dy banorët e parë, Koço Çeko dhe Mujo Deda, të cilët ishin fshatar raja. Sipas këtij regjistri, harta kadastrale e zonës Roskovecit ka këto fshatra: Kurjanin me 175 banor, Ngjeqan me 129 banor, Kuman me 108 banor, Luari me 107 dhe Vloshi me 28 banor. Me kalimin e shekujve, harta e banimit të zonës së Roskovec zgjerohet duke krijuar një numër fshatrash të rinj si Jagodin, Marinës, Suk, Vidhisht dhe Matk. Sipas regjistrimeve të bëra në vitin 1854 nga historiani grek Panajot Aravantinos, numri i popullsisë së këtyre fshatrave ka këtë përbërje: Roskoveci 40 familje, Kumani 42, Kurjani 42, Luori 62 familje, Suku 49, Jagodina 32, Strumi 23, Marinza 28, Matka 9, Vidhishta 8, Vloshi 22, Mbërsi 25 familje dhe Ngjeqani 48 familje. Nga këto të dhëna, në vitin 1854, zona e Roskovecit kishte gjithsej 420 familje. Në fund të shekullit të 18, në Strum ndërtohet një nga monumentet e kulturës së sotme të kultit ortodoks, kisha e Shën Gjergjit. Objekti është dekoruar me piktura murale nga mjeshtrit Grabovar, Joan dhe Nikola Qetiri. Ky objekt, së bashku me atë të Kurjanit, përbëjnë aktualisht një aspekt të rëndësishëm për zhvillimin e turizmit kulturor të kësaj zone. Pas rënjes së pashallëkut të Janinës më 1922, qendra e gravitetit ekonomik të Shqipërisë së Jugut u transferua në Berat. Berati u bë një qendër urbane me karakter kombëtar, e cila ndihmoi shumë në forcimin e bashkësisë ekonomike të trojeve shqiptare. Në këtë periudhë, në Trevën e Myzeqes, shfaqen dhe elementet e parë të ekonomisë kapitaliste. Një rol të rëndësishëm në zhvillimin e tyre luajtën tregjet fshatar ose pazaret, siç njihen në gjuhën popullore. Pazaret filluan të zhvilloheshin veçanërisht në gjysmën e parë të shekullit të 19. Pikërisht në këtë kohë mori zhvillim dhe pazari i Roskovecit. Krasti u zhvillua pazari i Fierit, Libofshës dhe Cakranit. Sipas studiusit të mirë njohur Zia Shkodra, në gjithë Shqipërinë e Jugut pazaret më të njohur ishin ai i Roskovecit, në Myzeqe dhe i Kërcyrës në rrethin e Përmetit. Në pazarin e Frashërit, si quhet atëherë, vinin dhe tregtonin mallrat e tyre tregtarë nga Berati, Lushnja, Vlora, Mallakastra, Tepelena dhe Kavaja. Roskovici është përfshirë në mënyrë të vrullshme në të gjitha ngjarjet kryesore të zhvillimit të historisë sonë kombëtare. Në lëvizjen e madhe të kryengritjeve anti-osmane për shpalljen e pavarësisë, popullësia e kësaj treve ka dhënë një kontribut të shkuar luftarak, i cili përbën një faqenderi në hierarkinë e vlerave tona krahinore. Në vitin 1908 në Luar krijohet qeta e parë komite me komandant Hysni Toska, e cila kishte në përbërjen e saj pjesëmarrës nga të gjitha fshatrat kodrinor dhe fushor të zonës. Kjo qetë është organizuar në bashkëpunim të ngushtë me Mihail Gramenon dhe ka qenë pjesë e strukturës së batalionit të parë të ngritur në Hekal me komandant të përgjithshëm Musa Hamitin, nipin e Rapo Hekalit. Qeta Hysni Toskës ka marrë pjesë në disa përpjekje me koshadhe turkësi në Cakran në 1911
Vlor, Tepelen, Berat, Luar e të tjerë. Kulmin e aktivitetit të saj, kjo qete ka pasur në korrik të vitit 1912 në kuvendin e Sinjës. Në kuvend morën pjesë 43 komandant qetësh nga gjithë Shqipëria e Jugut dhe nga zona e Roskovecit merrin pjesë 5 komandant, Hysni Toska dhe Kodeli Saj nga Luori, Kostë Prifti dhe Tasi Janinako nga Marinza dhe Dervish Emintoro nga Kurjani. Kuvendi Sinjës hartoi një memorandum me 12 kërkesa të ngjashme atë të Gërçës, zhvilluar në vitin 1911 në Shqipërinë e Veriut. Në fund, memorandumi u firmos nga 43 firmëtarë, të cilët historiografia shqiptare i ka quajtur dallëndyshjet e para të pavarësisë. Në Fier, forcat kryengrise çliruan qytetin nga pushtuesit osman dhe ngritën aty komitetin e përgjithshëm për organizimin e kryengritjes armatosur në gjithë Shqipërinë e Jugut. Gjatë luftës së parë botërore, Roskovici është përfshirë në situata të vështira luftarake, në krizën e rëndë ekonomike, varfërinë e theksuar dhe sëmundjet e rrezikshme epidemike. Në 8 gusht të vitit 1918, këtu është zhvilluar një nga betejat më të mëdha të njohura në territorin shqiptar, betejë midis forcave luftuese italiane dhe austro-hungareze në fshatrat Matk e Marinës. Në kodrën e kishës së Shën Marinit, ishin instaluar forcat italiane përkundër forcave austro-hungareze, të cilat shtriheshin përgjatë brigjeve të Semanit. Pikërisht këtu për herë të parë janë përdorur autoblindat, kavaleria dhe avionët luftarak. Këtu është shënuar gjithashtu dhe humbja më e madhe e ushtrisë austro-hungareze, e cila u shoqërua me qindra të vrarë. Në Kongresin e Lushnjës, luftëtarët roskovecar morën pjesë në formacionet e mbrojtjes së tij për sigurimin e zhvillimit të qetë të punimeve, ndërsa në luftën e Vlorës me 1920, ata shkruan një nga faqet më të ndritura të historisë së lavdishme të kësaj treve. Në vitin 1922, qeveria shqiptare bën regjistrimin e parë të popullsisë dhe ndryshime të rëndësishme në hartën territoriale të vendit. Këtë vit Roskovici bëhet krajnari në juridiksionin së cilës ishin 37 fshatra, 1660 shtëpi banimi dhe një popullsi prej 9438 banor. Sipas këtyre statistikave, treva e Roskovecit ka pasur këtë përbërje. Roskoveci 25 shtëpi me 170 banor. Mbi bazën e këtyre të dhënave, Roskoveci krahasuar me vitin 1850 ka një tkurje të popullsisë nga 40 shtëpi që kishte tashmë ka vetëm 25. Në vitin 1923, Roskoveci bëhet për herë të parë qendër administrative, krahinari dhe kryetari i parë i saj zgjidhet Ali Meqemeja. Vula e administratës mbante emërtimin Pazari Frashërit. Me marrjen e këtij statusi, Roskoveci filloi të organizojë në bazë të një plani perspektiv për zhvillimin e tij urban dhe social. Krahas administratës civile, u vendosë një pikë gjandarmërie për ruajtjen e qetësisë. Zyrtarët e rinj që u emëruan në këtë qendër erdhën së bashku me familjet e tyre, u sistemuan në shtëpitë e banorëve vendas dhe isha ngritën godinat e para të banimit. Në këtë kohë, Roskoveci kishte si resurs ekonomik prodhimet bujqësore dhe blegtorale, pemtarin, 4 mullim bloje dhe sidomos pazarin e Frashërit. Nga fusha e tregtis veç pazarit që bëj një në javë, Roskoveci trashgonte edhe dy dyqane, manifature, një të hapur në vitin 1906 nga Gori Gjyzari me kapital 600 franga ari dhe tjetri hapur në vitin 1920 nga Tol Prendi me kapital të përgjithshëm 800 franga ari. Pikërisht në këtë periudhë në Roskovec u hodhën hapat e para të artizanatit. U ngrit kovaçana e parë nga Bekir Sadiku, ardhur nga Kavaja. Tenëqe punuesi Dane Balluku, erdhi nga Velmishi. U hapën furrat e para të pjekjes së bukës me furtar të ardhur nga Sinja, Berati e Vokopola. U hapën punishtet e samarpunuesve, këpucar, zrukthar, berber, xhokaxhin e të tjerë. Në vitin 1924, gjatë qeverimit të Fanolit, Ministria e Brendshme e transferoi Ali Meqemen në nën prefekturën e Skraparit. Lëvizja e tij u bë pa miratimin e prefekturës së Beratit, e cila kishte kompetencat e lëvizjes së kuadrit në juridiksionin e saj territorial. Përpasoi, ky veprim gjalli reagime negative. Ali Meqemeja qëndroi një kohë të shkurtër në kryet administratës, por ka meritën e fillimit dhe hedhjes së hapave të parë të zhvillimit të Roskovecit. Në vitin 1925, me rikthimin e Ahmet Zogut në pushtet, në sjelljet lokale të muajit maj, në kryet e administratës së Roskovecit vjen Riza Zavalani, i cili qëndroi deri në vitin 1931. Gjatë kësaj periudhe në Roskovec u hodhën hapa të rëndësishëm për kohën. Në 13 janar 1927, Këshilli i Krajinarisë së Roskovecit miratoi planin e qytetit të realizuar nga arkitekt Kosta Mani. Për herë të parë u bë një projekt urban ambicioz, i cili do ta shndronte Roskovecin në një qytet të vërtet bashkohor, por nuk u realizua. Zavalani dha rëndësi infrastrukturës dhe sidomos sigurimit të ujit të pishëm. Në shtator të vitit 27, ai ndërtoi një qezë me 4 lëfyte në qendër të fshatit, e cila zgjidhi përkohësisht problemin e furnizimit të popullsisë. Në vitin 1928, në Roskovec hapet shkolla e parë fillore me mësues Serfat Meqemeja, por në këtë periudhë
U ndërtuan dhe 3 ura të gurta mbi përrojin e Shushecit. Ura e parë u ndërtua në rrugën e Mallakasës, e dyta pranë kodrës së Vorrezave, e cila u jepte mundësi banorëve të Vidhishës të futeshin në Roskoves, dhe ura e tretë është ndërtuar në perëndim të kodrës ku ishin zyrat e NB-s, e cila mundsonte kalimin e banorëve të Marinxës. Pas vitit 1929, me hyrje në fuqi të kodit civil, krajinat u shkrinë si struktura dhe u zënësuan me komunat. Në këto vite, fillojnë të hapen dhe dyqanet e para si bërthama të tregtisë së zhvilluar. Në 1929, Vangel Gjoni hapi në Vidhish dyqanin e parë me prodhime koloniale dhe kapital 200 franga ari. Në 1930, Vangel Gjata hapi farmacinë e parë me kapital 400 franga ari. Në 1931, Vangel Pasku hapi kinkalerinë e parë me kapital 700 franga ari. Mbas Riza Zavalanit, në kryet e administratës së Roskovezit vjen Milto Papuli, njëri me reputacion dhe integritet të gjerë shoqëror. Në vitin 1932, projekti urbanizimit Roskovezit troqi vëmendjen e qeverisë shqiptare dhe fillojnë veprimet paraprake për zbatimin e ti. Në një nga numrat e fletore zyrtare të këti viti, shpallet plani për hapsirat që komuna ka në dispozicion për ndërtimin e një qyteti modern. Pronarët e këtyre hapsirave janë Ali Qepele, Ylvi Bej Resuli, Fuat Bejli Bohova e të tjerë. Pazari i Frashit në këtë periudhë kishte një sipërfaqe të përgjithshme prej 400 dynym e 756 metër katror. Por mjerisht, Shqipëria, ashtu si e gjithë bota, u përfshi nga kriza ekonomike e viteve 29-33 dhe për arsye financiare, ky plan nuk u vënë në jetë. Gjatë ushtrimit të detyrës, Papuli ka bërë disa ndryshime të rëndësishme, të cilat i dhanë Roskovecit prirje të qartë qytetare. Në vitin 34 u ndërtua godina dykatëse e komunës. Projektin e kësaj godine ka bërë inxhinieri i Ministrisë së Punëve Botore, Spiro Koleka. Po këtë vit, u bë lulishja e parë ku mbollën pemë dekorative, u piketuan trotuaret, anës së cilave u mbollën mëna të zezë dhe akacje. Në vitin 1935 u hap posta e parë telegrafike, dhe pronari i njohur Ali Qepele ndërtoi makinën e parë të blojës në qendër të qytetit me kapital 1000 franga ari, kurse Osman Nebiu ndërtoi një dyqan manifature me kapital 300 franga ari. Në vitin 1936 u ndërtua terreni i parë sportiv, u sistemua tregu i fruta perimeve me rrugisa të shtruara dhe u ndërtua godina një katëshe e Merkatos së Mishit me sipërfaqe 200 metër katror, ku ushtronin aktivitetin 16 kasap. Pas lirimit kjo godinë është përdorur për magazin grumbullimi. Në Luar hapet dyqani i parë me prodhime manifature nga Nekime Qemeja me kapital të konsiderueshëm 1500 franga ari. Ndërko filluan të ndërtoheshin dhe vilat e para private, si vila e Ali Qepeles, e cila u bë spital pas lirimit. Shtëpi moderne ndërtuan familjet Zavalani, Poda, Selenica, Frashëri e të tjerë. Rreth viteve 1940, Zenel Prodani ndërtoi gjithashtu një vilë, e cila pas sekuestrimit u përdor për zyrat e fermës. Aktiviteti i Milto Papulit përkon me vetë periudhën e zhvillimit të vrrullshëm të jetës ekonomike dhe kulturore në vitet 30. Në këtë periudhë në Roskovec, krye një aktivitet i gjerë tregtar, sidomos nëpërmjet pazarit të Frashërit, i cili fuste në arkën e komunës rreth 18.000 franga ari. Vetëm tregtari jo roskovecar, Ali Qepele, i cili merre me eksportin e baktive për në Bari dhe Gjetk, realizonte një shumë me vlerë 8.000 franga ari. Vetëm për vitin 1936, Ali Qepele ka tregtuar nga Roskoveci në skelen e Vlorës 200 kokë kuaj dhe pela, 700 krer bakti të trasha dhe 4.000 krer të imta. Në fund të viteve 30, Roskoveci kishte formuar qendrën e tij, e cila zinte 150 metër gjatësi nga të dy anët e akseve të rrugës nacionale dhe asaj të Mallakasës, me 15 dyqane, nga të cilët 3 kafene, 2 ëmbëltore, 2 berberana, 2 fura buke e tave, një bakër punues, një tenekegji e të tjerë. Ku kaq evidente ishte dhe jeta kulturore. Në 15 tetor 1936 në Roskovec zhvillohet konkursi i parë kombëtar blektoral, ku paraqiten 300 kalorës, të cilët garuan me kujt e tyre duke treguar nivel dhe potencë të zhvillimit agrar të asaj kohe. Zhvillim të hovshëm mori dhe folklori popullor. Po këto vite në Roskovec krijohet orkestrina e parë popullore nga muzikanti talentuar Tofik Sheme. Edhe gjatë luftës antifashiste nacional-qërimtare, ashtu si dhe më parë, Roskoveci prezantoi një performancë patriotike të konsoliduar dhe mjaft serioze. Që në 7 prill 1939, vullnetarët e fshatrave Roskovec, Luar, Kuman, Vidhisht, Marinës, Suk, Strum e të tjerë, marshuan të revoltuar drejt kodrave të Bestrovës për të pritur fashizmin me armë në dorë. Me pushimin fashist të vendit, në krye të komunës së Roskovecit vjen Zenel Baria. Zenel Baria drejtoi Roskovecin në tutelën e pushtuesve fashist dhe gjithë ecuria e kësaj periudhe ka qenë përfshirë në trazirat e mëdha të luftës. Kjo u duk në angazhimin masiv të popullsisë në ngritjen e strukturave të Partisë Komuniste, këshillave antifashist dhe organizmave të tjerë luftarak.
Kontribut të rëndësishëm në organizimin e kësaj lufte dhanë zyluftar Veleshnja, përfaqësues i Partisë Komuniste të Qarkorit Berat, Tofik Çepele, Hysem Velmishi, Qani Kurjani, Urani Mullisi, Alush Grepsha, Rapo Kuka e të tjerë. Roskoveci është vendi i parë në gjithë rrethin e Fierit i cili hapi si parin e formimit të strukturave ushtarake me krijimin e qetës së Jagodinës më 10 janar 1943. Në vazhdim, ritmi i formimit të qetave u ndoq intensivisht në disa fshatra. Në Kurja në qetën popullore u rreshtuan 72 luftëtarë, në Marinës 33 luftëtarë, Sukstrum 30 luftëtarë dhe Çiflik 10 luftëtarë. Ndërsa më 25 gusht 1943 në Suk u formua batalioni Tefik Lapani. Si rezultat i këtij organizimi të përsosur, Roskoveci rreshtoi në frontin e luftës 451 partizane partizane, prej të cilave kanë rënë në krye të detyrës 55 dëshmorë. Në fund të vitit 1944 dhe deri në dhjetor të vitit 1945, Roskoveci administroi nga komandat e vendit. Me zgjedhjet e reja të dhjetorit në krye të administratës së Roskovecit vjen Juan Goga, i cili qëndroi deri në vitin 1947. Në këto vite, vëmendja e drejtuesve u përqendrua te shërimi i plagëve të luftës, plotësimi i nevojave elementare të ushqimit të popullsisë dhe rindërtimi i shtëpive të shkatëruara nga bombardimet. Vëmendje veçantë u kushtua gjithashtu hapjes së shkollave të reja dhe luftës kundër analfabetizmit. Më 1 shtator 1900